E kam nusën t'jashtit, po kam respekt shumë. Edhe pse shkoj atje, jam e knaqne. Tri herë në ditë më thirrë në telefon djali, nusja më thirrë, qikën tani me pa shumë. Në dhurata, na qojnë pare në bankë, shpesh shumë qojnë. Unë që shkoj na për mjek, i tham nuk ka nevoj me qu djali se kena, din pak puna jone, pak burrë. Ai më thot, mos të më thuj, se prindit kur hakit s'u një dalë. I përshëndes, i du me gjithë zemër, fmite, nipat e mesat. Si krejt. Si krejt. Po. Nga puna vini? Nga Lubizhda Prizreni. Nga Lubizhda. Po. A më dërgon, a ke fëmi? Po, tre i kam. Tre i kam, dy i kam jashtë, djalin njanën e kam në Gjermani, qikën në Zvicër, djalin e madh këtu në shtëpi. A do sa ju mungojnë? Fëmija shumë. Minzi po pres tash të djali me shku, ka më mlinë nusja. Minzi po pres me shku mi pa. Sa shkoni shpesh me vizitu? Po, shkojmë pres janë hek vizat, ju më konë, i na konë me burrin. Kur janë hek vizat, 2 muj kina nejt te djali. Shtator ku më shku te djali, te qika, 3 muj kina nejt. Tash po pres me shku apet te djali, vizit pak se punoj, veç pak mi pa, shumë më mungojnë, se më mungojnë nipat, mesat, shumë, shumë. Si e kalon këtë kohën, vetëm ju jetoni me bashkëshortin, apo? Edhe djali i madh, Edhe djali i madh, veç po. pa martu, po. Po. Aha, pa martu është. Mirë e kalojmë, qështu. A më tregon, sot, përgjithësi e kam një pyetje. Pse bijat nuk shkojnë te familja vetë me najt, qysh ka najt ma herët? Ma Pse herët, s'shkojnë? po tash nuk di, tash ka ndryshu koha. Sa si përpara që kina shku, kina nejt ka një javë, ka 10 ditë ndryshe. Tash ka ndryshu, se tash edhe punojnë krejt. Edhe qashtu, s'po di që. A mos ndoshta në përgjithësi po flasim, nuk i preshin mirë nuset më najt vllaut? Që nuk Jo, shkojnë? nuk po di tash ti s'di, neve na kanë prit mirë shumë, shumë na kanë respektuan, tash nanën nuk e kem, ka dek, po shkojna, veç respekt kena pasën, po ka dhe najkun, nuk po muj me dhanë përgjigje, se unë e kam edhe vetë kunata, po i pres mirë, s'po di. Pse janë zbe këto raportet? Shumë janë zbe, nuk di pse, shumë tash kërkush me kërkanin, nuk di. Kush Shumë. mundet me qenë ai, do të thonë që këto raporte prishen? Nuk po di hiç edhe vetë. Une nuk i prishim me kërkan, shkoj dhe gjithë kush rri, nuk muj, qa si jam, une nuk muj me shku pa i vizitu ose te të burrit, ku i shit, mi gjallar, krejt të gjithë kush shkoj. Që tash bash e thirra arena axhës, hajde po dalëm po pina kafe. Ti po më duket raportet i pas ke ashtu Shumë, që si me duhet. krejt po mirë. Nota a ke? Shpijes, Po. po, edhe e punon, po mirë i kena raportet, me krejt mirë i kena. Sa jeni respektu kohën kur ju keni ardhur nuse? Atëherë jo kanë ndryshe. Si ka qenë ma ndryshe ma jetë? Ma ndryshe ka qenë, se na edhe jena konë nuset përpara, ma ndryshe jena qu herët, Ma nga- respekt, po shumë kena pas. Po edhe tash mirë, trejat, shumë mirë. E kam nusën t'jashtit, po kam respekt shumë. Edhe pse shkoj atje, jam e knaqne. Edhe pse ka lind atje, ka po, u rrit, ama respekt kam shumë. A pengon që nuk ka shqiptare? Jo, se edhe se kam shqiptare, është muslimane këtu e Prizrenit, po ne di gjuhën, po jo s'm pengon hiç, kur gja. Se di gjuhën me fol, tash ka nisë shqip po fol, mesa po më fol shqip, shumë ka ra malli me pa. Se s'u konë që një vjetë, djali u konë ma herët, veç për 2-3 ditë, si vjetë janë konë pushime kanë qenë, tash ti une nuk muj 3 herë në ditë do të me thirë, mja pa qikën. Ama shumë për qikën era për to? Edhe djali po, se djali mëngjes që më ka shkru, a e qu mam, qysh je e mirë, tash po ju më qu. 3 herë në ditë më thirë në telefon djali, nusja më thirë, qikën tani me pa shumë, shumë. Se gjy, kur bahi ju, kohën tonë, inshallah, kini me pas një pa mesa, kini me pa. Se kur i ka pas nana jeme, fëmijët e vllavit, i ka dashtë e fëmijët e tonë krejt, vllavit shumë, na gjithë i kena fol atin, tha, inshallah, Zoti ja vjen me pas një pa mesa, kini me pa, tash erdh dhe reni, me thonën, Me shiu. po, me shiu tash te. Po këto dhuratat, a ju bën shpesh nëse djali dhurata ju Po, bjen? po, mbin dhurata, na qojnë pare në bankë, shpesh shumë qojnë. Shumë, Ju bajkën mirë. shumë, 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 nuk kam shka foli. Unë që shkoj na për mjek, i tham nuk ka nevoj me qu djali se kena, din pak puna jone, pak burrë. Ai më thot, mos të më thuj, se prindit kur hakit s'u një dalën. Edhe një herë, hera pare fundit, unë apet vazhdoj qashtu se na nanat jena... Jeni çdo herë kursimtare Po, kursimtare ju dhimëm fëmija, din. Thot, na duhet m'ju këqyrë gjatë. A është e lehtë mi dal hakut prindve çka bëjnë për fëmijë? Ja, s'mujna mi dal kurrë hakit. S'kena mujt edhe na baba i ri më ka dek, nuk e di për babën se jem kon shumë e vogël, 6-7 vjet, a nana ka hek shumë se 7 jetima na ka rritën. Në atë kohën atëherë që shokona e koha para 70 vjetë e qashtu. Veç s'mujsh mi dal prindit kurrë hakut. Po do në fund, nëse qëtë video e shojnë familjarët e tu, fëmija, nusja, që ju kishe thonë para kamerës që kur s'ke mujtë m'ja thonë? Aj, s'po di veç i përshëndes, i du me gjithë zemër. Fmijt e nipat e mesat, qikën Zvicër që e kam e krejt, motrat, krejt çka i kam n'gyrbet, i përshëndes në shëndetin i ta kanë sefte, tani krejt tjera bin. Faleminderit shumë. Të rujt Zoti ty na knaqe. Të uroj më të mirat. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe unë ju uroj shumë të mira. Inshallah keni me pas sukses në jetë shëndetin sefte, tani sukseset krejt bin. Shëndet e gëzime ty. Faleminderit shumë. Shumë.